Në fakt, duke qenë se është çështje shumë teknike, për sa i përket perceptimit të opinionit publik, ngelet, le të themi, në atë peshoren e animeve dhe ndasive politike, pra partiake më sakt. Megjithëse u bë debati edhe emocionale, kështu që për të hyrë kësaj në varësi të tifozllëkut, po ta quajmë të njërës anë apo të një tjetër, dikush mund të thotë veproi gabim, dikush tjetër mund të thotë jo. Qoftë do ta merrnim në analist të përgjithshme mund të themi që presidenti i Republikës në atë periudhë, në atë moment të caktuar, mos harrojmë që jemi pothuajse edhe 2 muaj të fundit i ka ngelur në mënyrë aktive, le të themi veprimi presidentit të Republikës, sepse 60 ditë para se ti përfundoi mandati, nisin procedurat për zgjedhjen e presidentit. Kështu që edhe koha teknike tashmë që i ka ardhur për vlerësim gjykatës kushtetuese në raport me aktivitetin e presidentit është një çik e vonuar, do të thosha. Për gjithë pa u hyrë analizës që Erdani e bën në mënyrë perfekte, për gjithë ato shkaqe që dhe gjykata kushtetuese do të ketë probleme. Kthehemi te opinioni publik. Opinioni publik tek e fundit, tek e percepton këtë tashmë, në këtë moment nuk i intereson më. Sepse ajo që ndodhi, çka ndodhi, ndodhi në atë moment të dhënë, në atë qasje. Dhe presidenti i Republikës po ta vëmë re, edhe në angazhimet e tia post factum, mbas atij epizodi, ka patur një qasje më të butë, por gjithmonë rolin e tij strikt për sa i përket atyre që janë bindjet në ushtrimin e funksioneve të tia, ku ai nuk i jep përgjegjësi, nuk i jep, le të themi, llogaridhënie askujt, qoftë mendon që e ushtron drejt apo gabim, tek e fundit pa cënuar kushtetutën, ai është në rregull. Kur vjen puna ke ligjet, po dëgjoj pjesën e ligjit buxhetit. Ai e ktheu ligjin e buxhetit e ka në kushtetut. Mund ta ktheu koncesionin. Koncesioni i buxhetit ka kthyer shumë ligje presidenti i Republikës. Ja një kushtetut atë. Ja një kushtetut atë të drejtë. Atëherë nuk mund ta themi pse bën ky këtë veprim kaq shpesh në kohë. Thash interpretimi që bën. E interpretimi është ligjit. Interpretimi është një nga faktorët që e dallojnë atë pikërisht në çastin. Nuk është shkak për shkarkimin. Pikërisht pra, mbi palët. Tani, nisur në fakt në çfarë do të ndodhë, se kjo do të jetë kurioziteti më i madh. Unë personalisht mendoj që gjykata kushtetuese do ta tërheqë deri në momentin e fundit me disa momente shtyrje. Kjo ishte një nga preludet. Unë e konsideroj prelud të nesërmin. Totalisht prelud, sepse edhe vetë gjykata kushtetuese, edhe në përbërjen e saj, duke qenë se edhe një dy anëtarve i mbaron mandatin këto momente, njëri mbaroi mandati, pra kemi edhe një gap, le të themi, një hapësirë problematike, i mbaron për punë një muaj. Jo, deklaruar, njëri u deklaruar me vendim, më? Bina i po? Deri në fund, i mbaron deri në fund, kur zëvëndësohet, deklaruar vakanca që të njësur procedurat. Por dhe kjo do tjetë një problem, pse? Sepse kthehemi ke ajo që tha dhe Jordanin, atë 4 muajshin pas, po ta lidhim të dyja. Çfarë ndodh? Ndodh që ky individ i cili është, nuk do tjetë më, pra nuk do të ripërsëritet më në funksionet e veta, mund ta noi dhe mund mbaj krah. Pra në vendimin e tij mos jet i paanshëm. Pra mund krijohet edhe një problem tjetër në interpretimin që gjykata kushtetuese mund t'japi. Pra unë mendoj, në fakt është thjesht një perceptim, që gjykata kushtetuese do t'japi atë që është forma më e mirë e pastër ligjore, duke u kapur ke 4 mujorshi i mos legjitimimit të komisioneve dhe aktivitetit të parlamentit. Sepse nëse do realizohet kjo e bën nul pastaj gjithë praktikën. Sepse nëse do të jepte një vendim të kundërt, ne krijojmë një precedent jashtëzakonisht të rrezikshëm për të gjithë presidentët që do të vinë. Ska bëmi Ilirmetën fare. Nuk është çështja Ilirmeta, është çështja presidenca, çfarë ndodh mbas. Ne do kemi probleme me majorantë.